nuk është në rregull sepse pikë spore, hajde, nëse është edhe nëse po doin me dhënë drejtësi, ajo drejtësia e vonuar është një lloj padrejtësie. Pastaj edhe mbajtja në proces të gjithë këtyre figurave, sepse prej vitit kur është pa publikimi i raportit të Dick Martit me njerë e u leksin të marrë me atë raport me atë njësin e pësash me stiftin dhe gjukatën speciale, për mendimin tim janë shkel disa të drejtat atyre personëve se në në stop janë përfol, përse janë duke vetuar, duke u bërte, nuk është vendosur deri tani, po ashtu herë në fundit kemi edhe publikimin e emrave të Zotit Thaçi dhe Veseli nga zyra prokurorit specializuar që nuk është në praktikë dhe nuk për mendimin tim nuk është në konformitet me rregullorin e procedurave të prova. Këtu janë një sër, një mori e veprimeve që mendoj të hetimore që janë tepër janë stërzgjat. Edhe në një farë mënyre kanë diku edhe në të drejtat e të akuzuarve që ti mbajnë në kështu në fjalën anglisht është on hold, ose ti mbajnë si vjerë.